Për të bërë sukses në shtyp. Se në gjithë bota mbi bazë modeles funksionon. Është çështë e diku është për mesë leje. Edhe bota ka Amber Rose-n. Është striptiste. Kush e ndjek Amber Rose-n? Amber Rose-n ndjek në çdo event, në çdo tapet, në çdo. Nuk e ndjeni kaq që është Amber Rose-n. Nuk besoj se e merret New York Times-i me të. Ky është problemi. Po pra, po kjo është gazeta më e madhe online. Shiko. Sa je ke fajin? Vesh pak. Ai e ka. Lemne bilet ta. Mund të flas pak për ekspresin? Jo, vetëm një detaj. Jo, se i bëj gjithë. Vetëm në qoftë se është. Vetëm një detaj. Do të shaj patjetër, do të shaj. I pëlqen shumë për esha. Lajmet që bën te ekspresi shpeshherë janë shumë abuzive, duke filluar që nga titulli dhe që nga gjërat që trajton. Jo më parë se kjo më lakse dje, ishte një lajm ku u thoshte Linda Morina, gjoksi im është më i mirë se të tjerë, nëse nuk mban nerv. Nuk e di se çfarë lajmi është ky, dhe nuk e di se çfarë bën lajm te kjo. Berati e kishte bërë këtë? Ekspresi. Do të thotë, unë e kam redaktuar, po vaje gore. Nuk e di domethën çfarë është lajmi te kjo. Nëse bën lajm kjo gjë, flasim edhe për çfarë pretendon Linda Morina në Linda Morina në emision tim kalon. Pjesa, jo pjesa tjetër. Nëse po bën lajm që Kallashi ka dalë Ludo. Atëherë si mund t'ja bëjë unë shkreta që ti të bësh një lajm mbi studimin tim, mbi emisionin tim? Shiko, si pikë e parë, me që more shembull ekspresin, ti dush për më shku të lajmi Linda Morinës, dush më shku me scroll një 8 herë, push. Jo, më ka dalë kjo walli. E po se ndjek show business. Ja, një minut. E bën share në Facebook ti dhe i den Facebook për para. Ta bëjan follow, do më thumë se ndjek ekspresin. Po nëse të pengon ti e ban non follow. Jo, unë di që është një nga mediat më të mira, nëse ju jeni media që nuk përbëni lajmë, da buzoni me lajmë, atërës për ndjekim. Kim Kardashian ka pos filma porno, apo? Ka film porno. Se ka porno. Ka gjirim porno. Po, ne ju porno. Pa. Okej. Vitën e kaluam, e disa e ka shit. Breaking the internet, fushata saj, zuni vend edhe në Guardian, zuni vend ishte një foto lutur. Ka dalë në Times si Kardashian, po trajtua atë në Times. Jo, dhe Rita Ora u mundu mu trajtu si fenomen, edhe ishte fotetikisht e nudo. Tash vërtet na po interpretojmë si në mënyrë artistike edhe Linda Morina. Kim Kardashian ka një Berat, ku është Berat? Ku po bësh prestigjator? Ka qen po e merr po thua kjo është 5, është 100 euro është 5, tash mos e mos e shit më shumë se duhet. Në vitin 1998 thevzo. Po Bill Clinton e kishte aferën me Monika Lewinskin. Ata e vojnë në Barcelonë në Serbi, thuaj që e kapën Miloševićin me një asistente e cila ishte nuk ishte shumë e bukur, edhe i than president çka po bën, thot qysh është Amerika, çashtu është Monika. Pra ai e ka pas pak më dob se sa Bill Clinton. Po, na nuk e kemi Kim Kardashian, ne kemi edhe Bill Clinton me Amerikën. Ne mendojmë në Amerikë. A mendon se ne mendojmë në Amerikë tjetër gjë? Ishte çështje shkeljes së dhe është trajtuar në mënyrë. A mendon se në Amerikë shkeljes dëshmisë? A mendon se në Amerikë familjet e kanë Kim Kardashianin model të fëmijëve të vet? A kanë? Jo. Kanë. Sigurisht që fëmijët e kanë. E kam model. A mendon se duhet me qenë model Kim Kardashian? Po duhet me qenë pra. Po mirë. Po media raportojnë edhe për të. Po Kim Kardashian nuk krahasohet me ato gjimnastë që morën pjesë në Olimpiadë para Olimpiadë. Mirë pra. Po problemi është se në botë ky seleksion mund të bëhet më mirë. Kurse këtu në Shqipëri nuk bëhet më mirë. Po jo kam pse pikërisht teksti të këtu. Drim, po se interesi po se dalim nga konteksti global, ne pse ne duhet jemi vetëm vend që ne duhet të filtrojmë informacionin. Po themi të filtrojmë, po ta mbush Po ka, ti e di shumë mirë që ka informacione. Ti bën një program që nuk nxjerr nga këto gjëra. Po atëherë ja ka informacion. Po kontrolloj unë në një farë mënyrë. Po ne kontrolloj. Ja ka ka informacion. Bie në pre me audiencës edhe flagëve. Me pra, ka pra. Ka pra. Jo e di pra, po pas ka. Edhe në faqen e opinionit ka dhe lajme që nuk kanë të bëjnë fare me Jo, po opinioni ka dhe një hapësirë showbizi. Ka më ka. Opinioni jep hapësirë vetë shumë Ka mësu nga ekspresi. Ja, doli kurati e nojzi e krej profitin e ve. Po, është në regula, është lajmë nga po, Albatros. Nuk mendoj se bëjmë mirë, tash në rizikën. Ketë vetë një rast të korigjosh atë të kontit Monte Kristus. Se...